Ndërsa është ngritur sërish tema hapjes urës kryesore në Ibër, e cila nda në dy pjesë Mitrovicën në Kosovë, nuk është për tu habitur sepse kjo çështje ka një rëndësi të madhe simbolike për të dy komunitetet, edhe disa mosmarrëveshje për hapjen e urës mund të jenë fillimi i fushatës elektorale për zgjedhjet e ardhshme parlamentare nga ana e Albin Kurtit, kështu deklaroi politologu serb i veriut të Kosovës Ognjen Gogić. A ju shprese në programin e vetëvendosjes, pa dyshim është bashkimi Mitrovicës veriore dhe jugore, por dhe se Kurti me këmgullje ndjek politikën e provokimit të serbëve në veri. A ishtë vazhdimisht në kërkim të temave që e di se mund të shkaktojnë revolt, me shpresën se serbët do të rebelojnë dhe do të ndërmarin në një hap radikal. Theksoj Gogić duke shtuar se serbët absolutisht duhet të pyeten për këtë temë, por dhe kujtoj se qëndrimi tyre dihet dhe asnjëherë nuk kanë qenë pro ides për hapjen e asaj ure. Për palën shqiptare, hapja e urës për qarkullim nuk ka rëndësi të veçantë, përveç provokimit të palës serbe. Prandaj funksioni dhe arsyeja e vetme për të hapur atë urë është krijimi një provokimi të ri ndaj serbëve. Ka lidhje të tjera komunikacioni ndërmjet veriut dhe jugut, dhe kjo urë nuk do të thotë asgjë në këtë aspekt, përveç një lloj fitore simbolike e palës shqiptare ndaj serbëve, vlerësoi Gogić. Ajo urë dikur paraqiste një lloj kufiri që ndante Mitrovicën në pjesën veriore dhe jugore, gjejësisht serbe dhe shqiptare, edhe në të kaluarën ishte skene barikadave dhe konflikteve të ndryshme, kur serbët i pengonin shqiptarët të hynin në veri të Kosovës. Serbët para se gjithash e lidhin urën me atë ngjarje, dhe kur është fjala për sigurinë, hapja e saj tani nuk do të kishte ndonjë rëndësi të madhe, kur tashmë ekzistojnë lirshëm bazat e policisë speciale në veri të Kosovës, dhe kur policia speciale komandon veriun, deklaroi Gogić. Ai megjithatë theksoi se kjo lëvizje mund të shkaktojë revolt në komunitetin serb, por shtoi se pyetja është nëse do të mund të përsëriten skenat e 20 viteve më parë, kur serbët erdhën në mënyrë të organizuar në urë dhe penguan kalimin e grupeve të organizuara të shqiptarëve, sepse beson se serbët në veri të Kosovës nuk kanë më potencial për atë lloj rezistence, sidomos pas ngjarjeve të vitit kaluar, kur siç u shpreh Gogić, rezistenca e tyre u thye disi. Në vitin 2015 është arritur marrëveshja për rivitalizimin e asaj ure dhe janë bërë disa hapa. Është e hapur për këmbësor, por jo për automjete. Dhe pastaj diku çështja u ndal, sepse serbët e kundërshtuan me forcë. Vitin e kaluar Kuvendi Mitrovicës Veriore mori vendim për të hapur urën për komunikacion, pasi këshilltarët serb u larguan nga Kuvendi Komunal dhe këshilltarët nga komuniteti shqiptar dhe bosnjak morën avantazhin. Kjo shkaktoi polemika dhe revolt, po sigurisht që nuk u braktis, vetëm ndoshta u shty, tregoi politologu duke theksuar se hapja e urës nuk është vendimi veton Elshanit, zëvendës komandantit policisë Kosovës për rajonin e veriut, i cili e ka paralajmëruar këtë mundësi dje. Ai është vetëm duke ekzekutuar vendimin e marrë nga autoritetet, që në këtë rast është komuna e Mitrovicës veriut, pa marrë parasysh se autoritetet e saj nuk janë legjitime. Ata kanë marrë vendime të tilla pavarësisht marrëveshjes së vitit 2015, deklaroi Ognjen Gogić.